ليتك دوما قريب. Përshëndetje miq të nderuar. Ritakohemi sërish në emisionin margaritare të Ramazanit, muajin të cilin Krijuesi na ka porositur ta mirëpresim dhe ta respektojmë ashtu siç na ka hije. Agjërimi është plot sfida. Ka urtin, e ka etikën, mirëpo për të folur më shumë rreth këtyre gjërave, në studio kemi të ftuar Hoxhën e nderuar Fazli Bunjakun. Selam aleikum Hoxh. Mirë se vini. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakat. Falenderojmë Zotin Gjeleshanu që na mundsoi me arrit muajin e shejt të Ramazanit. Gjithashtu ju falenderojmë edhe juve për ftesën që na keni bërë që sonte të jemi së bashku me juve, të kalojmë këto çaste të begatshme para iftarit në këtë muaj të shejt të Ramazanit. Ju urojmë për emisionin dhe lutemi Zotin Gjeleshanu që çdo herë takohemi në vepra të mira. Hoxh, do filloj me një pyetje kaq themelore. Përse agjero? Vërtet është një pyetje e rëndësishme që ja vlen të shtrohet dhe të mësojmë prej saj. Është më rëndësi se ne jemi besimtar musliman që e besojmë Zotin Gjeleshanehu dhe i besojmë dispozitat që vijnë prej atij dhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe është shumë e rëndësi njerëzit të dinë dhe ta pyesin veten e vet për çfarë arsye ata agjërojnë dhe pse e mbajnë dhe respektojnë muajin e shejt të Ramazanit. Përgjigja është e thjeshtë dhe e njohur se apo mund të themi se ne kemi shumë faktore dhe arsye pse na motivojnë ashtyn të agjërojmë, mirë po ndër më kryesoret është se agjërimi muajit të shejt të Ramazanit është një detyrë obligative që rrjedh nga ana e Zotit Gjeleshanehu dhe lidhet direkt me besimin tonë që e kemi në Allahun Gjeleshanehu. Është një ndërlidhje e forte, pashmangshme dhe pandashme që besimi njeriu, domethënë bazën e tij e ka në zemrën e njeriu, në mbrendsinë e tij, mirë po përmes gjuhës dhe gjymtyrëve ai manifestohet dhe reflekton. E gjithashtu, po të mos jeshtë edhe besimi dhe bindja e fortë, ne sidomos në këto ditë të zgjatme dhe të nxehta nuk do të kemi mundësi të agjërojmë mirë, por është besimi dhe lidhja e besimit që ndihmon për të agjëruar dhe plotësuar atë. Lidhe me këtë Zoti Gjeleshanehu në Kur'an ka thënë: "O ju të cilët keni besuar, pra e keni obligim, u është caktuar juve muaj i Ramazanit për të agjëruar", kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një citat hadith të tij ka thënë se Islami ngritet edhe ndërtohet mbi pesë shtylla e në mesin e tyre gjithashtu përmend edhe muajin e shejt të Ramazanit, agjerimin e tina. Këtu vlen të përmendet një, apo të ngrismi një qështje se shumë njerëz, sidomos në kohët e fundit, kënë sikur akuzojnë Islamin gjëja se dispozitat e ti janë të dhunshme dhe janë të rana për të përbaluar dhe për të quar në vend. Mirë po themi se njeriu në këtë bot është i lirë të bëj për zgjedhjen e tina të fesë vetë, ashtu qështë është i lirë të bëj për zgjedhjen në cilin vend apo shtet dëshiron të jetoj, në cilin organizat apo kompani dëshiron të punsohet edhe të veproj. Mirë po, aje pas për zgjedhjes e ti, është i obliguar që pun tjera që vinë mas për zgjedhjes të i respektoj, e në këtë rast, aje njëri që për zgjedhjes që tjetë besimtar i fes islame, duhet pa tjetër të respektoj edhe në urdrat e ti, ashtu sikur se aje që për zgjedhjes të jetoj në një vend, apo në një pun duhet të respektoj normat edhe ligjet e ati vendi dhe asaj pune. Shpirti njeriut në këtë muaj të bekuar të Ramazanit pason shumë ndryshime. Cilat janë dobit që i përjeton shpirti i njeriut, shpirti besimtarit gjatë muajt e shejt të Ramazanit? Ose ma mirë me thonë, si ndihet ai gjatë këti muaj? Nuk ka dyshim që muaj i shejt i Ramazanit dhe agjërimi tina ndërlidhet me trupin e njeriut në anën fizike dhe në anën shpirtërore. Dhe shpesh herë mendojmë që privimi nga ushqimi dhe pija është qëllimi final i muajit të shejt të Ramazanit, mirë po e vërteta del se është diçka tjetër. Zoti Gjeleshanehu përmes obligueshmërisë që na bën me agjërua muajin e shejt të Ramazanit,
synon dhe e ka si objektiv shpirtin e njeriut në mënyrë që të arri dejt e gdhendja dhe përmirësimi, respektivisht ndryshimi ti në aspektin pozitiv edhe përsëmirim. Zoti Gjeleshanu ka bërë që muaj Ramazani të ndikoj në shpirtin e njeriut në mënyrë që ai të mësoj ndjenjen e nënshtrimit, dhe më thonë derisa njeriu agjeron gjatë muajt Ramazanit, e servit edhe mëson shpirtin e tij se si duhet t'ju nënshtrohet krijuesit edhe Zotit të vet. Gjithashtu, agjerimi Ramazanit i amënson shpirtin njeriut që të rikujtoj begatit edhe të mirat e Zotit Gjeleshanu që i ka në vetën e tij, nga se shpeshherë njerëzit të mashtruar pas jetës e tyre në këtë dunja, i harroj njerëzit të cilët janë dhe jetojnë gjithmonë në varfëri, në smundje, edhe në etje dhe në uri, e kështu njeriu, domethënë kur përjeton muajin e Ramazanit edhe agjyron, përjeton etjen edhe urin, shpirti i tij sakrifikohet edhe vlerëson edhe i nje begatitë e Zotit Gjeleshanu, gjithashtu edhe ja din gjendjen njerëzve të varfër edhe të smurë. Gjithashtu, pej përfitimeve që i nxjerr shpirtin njeriut prej Ramazanit është se ai e mëson çështjen e durimit. Pra, Ramazani është një shkollë, një stërvitje për sabrin e njeriut dhe një sakrificë për qëllimet e larta që njeriu dhe fisnike që njeriu synon të arrijë. Në Ramazan manifestohen me agjerim të tri llojet e sabrit, sabër, durim në kryerjen e obligimeve, dispozitave të Zotit Gjeleshanu, që është agjerimi, dhe më thonë këtë njeri kur qohet në sabah me banjet, vetëm se ka vendos me durue me e quen vend dispozitin e Zotit Gjeleshanu. Kategoria e dytë e sabrit është kur njeri ju duran ndaj gjërave të ndaluara që Zotit Gjeleshanu ja ka bërë, e kështu njeri ju e manifeston kur gjatë ditës largohet nga pijet edhe ushqimet nga se Zoti ja ka ndaluar ati. Dhe kategoria e tretë e sabrit është kur njeriu i përballon caktimet, kaderet e Zotit, fatkeqësit dhe gjërat që i vinë ati edhe që nuk i pëlqejnë ati, e gjatë muajit Ramazanit përjeton dhimbje, përjeton lodhje dhe vështirësi, derisa i përballon ato dhe i duron e mëson shpirtin e tij. Gjithashtu, përfitimi më i madh ndoshta i shpirtit të njerëzit gjatë muajit Ramazanit është se ai lirohet edhe pastrohet prej gjunave. E ne e dim që çysh na ka mësu Zoti Gjeleshanu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se shkaktari çdo të keqe, çdo fatkeqësie edhe çdo vuajtje që njeriu jeton në këtë dunja është kryesori shkaktar mëkatet e tina edhe gabimet që i bën ndaj Zotit Gjeleshanu edhe ndaj njerëzve. Përderisa njeriu e plotson agjerimin e Ramazanit, atëherë agjerimi është shkak për mia fal gjunat e tij, ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai njeri që agjeron muajin e Ramazanit me besim të plot në obligueshmërinë e tij nga ana e Zotit dhe duke shpresuar shpërblimin e tij, Zoti Gjeleshanu ka më bërë që më fal gjunat dhe mëkatet e tij. Hoxh, me që kemi të bëjmë me një mysafir kaq të veçantë, sa është me rëndësi etika e agjerimit tek besimtarët musliman? Sa i përket etikës edhe edukatës, duhet patjetër të themi se çdo dispozitë që Zoti Gjeleshanu na mëson dhe na urdhënon, një hise të madhe të saj e zën etika edhe edukata. Pejgamberi alayhiselam madje thot se qëllimi kryesor pse ai ka ardhur dhe ka dërguar Zoti Gjeleshanu është që t'i përvetësoj gradat e nalta të moralit edhe të edukatës. Nëse e shikojmë agjerimin, ai vërtet nga fillimi deri në fund është për plot etikë edhe edukat, karakterizohet me një disiplinë e cila rrallë që mund të dëshmohet të gjendë dikon tjetër. Etika e Ramazanit është shumë ndëlidhur dhe ndoshta është kushti kryesor i tij. Shembulli i Ramazanit pa etik, pa edukatë të mirëfillt, është sikurse shembulli i namazit pa abdes, i cili ndoshta edhe domethënë edhe agjërimi pa etik ndoshta nuk pranohet tek Zoti Gjeleshanu. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se që njëri i cili nuk i braktis fjalë dëshmin e rrejshme, fjalë të kota dhe veprimin si pas tyre, atëherë Zoti Gjeleshanu nuk ka nevoj që ajta braktis ushqimin edhe pijen, e që kjo hadith aludon për vlerën e madhe që e ka ndërlidh shmërin e etikës me agjerimin e muajt e shajt i Ramazanit. Hoxhë, ju thatë që etika shumë e rëndësi për një besimtar musliman.
A do të thotë kjo që besimtarët musliman me shprehjet e tyre, me veprimet e tyre, mund të humbasin shpërblimet e agjerimit gjatë një dite apo gjatë një muaji të tërë të Ramazanit? Normal. Sipas asaj që na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimtari gjatë muajit të Ramazanit më shumë se çdo herë do të jetë i kujdesshëm maksimum për sjelljet e tij dhe për veprimet e tij. Duhet ta kontrolloj më së pari fjalorin e tij në mënyrë që fjalët që burojnë mbi tij të jenë konform urdhrave të Zotit xhaleshanehu, të jenë të matura në mënyrë që mos shkaktojnë ndonjë pengesë, ndonjë plagë te dikush tjetër, të largohen nga fjalët e pa vlera dhe fjalët e kota. Gjithashtu njeriu gjatë këtij muaji duhet kujdeset edhe për gjymtyrët e tij të tjera, për shikimin e tij, duhet kujdeset edhe për dëgjimin e tij, duhet kujdeset gjithashtu edhe për barkun e tij. Për fat keq, njerëzit e keq kuptojnë muajin e shejtë Ramazanit dhe nga ajo që shikojmë kohëve të fundit në për shumë qendra tregtare dhe shitore të mëdha, sikur e kuptojmë që muaji Ramazanit aludon për një krizë humanitare, edhe njerëzit duhet patjetër të hanë shumë edhe të blejnë shumë. Prej etikës së Ramazanit që besimtar duhet me pas parasysh është që mos të bëjnë israf, mos të teprojnë në ushqime dhe pijen, nga se kjo do t'i shkaktoj problem atyre gjatë ditës, derisa ata agjerojnë, do të kenë problem me lukthin edhe tyne, po gjithashtu edhe gjatë mbrëmjes nëse ata hanë shumë iftar, do të kenë problem në faljen e taravive në formën e duhur edhe të qetë. Sa i përket marrëdhënieve mes besimtarve, duhet pa tjetër që muaji Ramazanit të dëshmojnë një kujdesje maksimale në mënyrë që njerëzit që ndërtim të Ramazanit që ja bajnë për Zotin Gjeleshanehu në fund të ditës apo pas iftarit, po dhe gjatë ditës mos ta prishin me veprimet e tyre të pahishme, të pakontrolluara, të cilat Zotin Gjeleshanehu nuk i dënë dhe nuk është razi me to, e gjithashtu edhe krijesat njerëzit nuk i dojnë dhe nuk i pëlqejnë. Mirë ju përmendet etikën dhe urësin që besimtarit duhet të kaloj gjatë muaj të shenjë të Ramazanit. Mirë po, cila është marrëdhënia besimtarëve gjatë muajit Ramazanit dhe muajve të tjerë? Cili është dallimi, ma konkretisht? Ajo që e veçon muajin e Ramazanit, apo që e veçon një besimtar në muajin e Ramazanit nga muajit tjerë, është bujaria ti, e solidariteti dhe ndihmesa e ndërsjellët. Është pyetur shoqja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij për gjendjen e tij gjatë muajit Ramazanit, edhe është marrë përgjigje se ai ka qenë më bujari që mund të qenë një herë në muajin e shejtë Ramazanit. Nga kjo si rrjedhoi kemi se besimtari duhet të jetë më zemërgjër, ta e përmbaj hidhrimin e tij dhe zemërimin e tij, të largohet nga veprimet që mund t'i shkaktojnë plagë të tjerëve, të mos i dhëroj askush, e sidomos askënd, e sidomos antarët e familjes tij, të sjellë të mirë, e jo të argumentohet apo të arsyetohet me agjerimin e tij dhe të bie në sjellje të arrogancës, duke sharr, duke fyer, duke sjellur me veprimet e cilat Zoti Gjeleshanehu nuk i don dhe nuk është razi me to. Dhe më thonën, pej vetive kryesore që besimtarit përfiton nga muaji Ramazanit është që tjeti edukuar, i moralshëm, i duruar dhe i përmbajtur deri në atë masa që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam thot, edhe nëse dikush e sulmon besimtarin, edhe nëse dikush e fynë dhe ofendon atë, dhe më thonë, sjellet shumë keq ndaj tina dhe shumë vrasht, a i prap se prap, edhe pse ka mundësi t'ja kthejnë forma ndryshme, e ka për obligim t'i thojtë atyre se unë e jam agjërushëm, edhe nuk mirë me ju, nuk kam kotë mirë me ju, agjërimi jam më pengon nga gjestet e tila. Mesazhe shumë të qarta dhe shumë dobisjellse, lidhur me se si besimtarët musliman duhet të veprojnë mbi urtësin dhe etikën gjatë muajit të shejtë Ramazanit. Me qastun duhet ta falemdrej Hoxh Fazli Bonjakun për këto këshilla dhe këto ligjërata mjaft dobi prurëse. Hoxh, faleminderit që ishte pjesë e emisionit dhe shpresoj të takojmë edhe herave tjera. Allah i shpërblet edhe juve, ishte kënaqësi ime. Ndërkohë e shikues të nderuar, i takojmë sërish në emisionet e radhës për të zbuluar margaritar të ardhshëm. Miru takofshëm.